Përmesa duket ka një zhvillim të minutave të fundit përsa i përket arenës politike në vend, një takim mes Monika Kremadit, kryetare së Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në selin e Partisë Demokratike. Megjithatë, për më shumë detaj lidhur me këtë takim, mua në studio është gazetari Renaldo Saljani. Renaldo, mirë se erdhe. Kur duhen dhe 24 orë nga afati, le të themi nga skadimi i afatit për regjistrimin e koalicioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ky takim me zotin Basha dhe Monika Kremadit. Çfarë mendohet se po diskutohet? Ka qenë një ditë intensive në fakt me takime dita e sotme dhe dita e djeshme. Dje kanë qenë dy alatet e Partisë Demokratike me Diu dhe Idrizi dhe gjatë ditës sotme ka patur takime me alat të tjerë më të vegjël të opozitës, ndërsa takimi që është zhvilluar për para pak minutash në selin e Partisë Demokratike me zotit Basha dhe zonjës Monika Kremadi vjen ndërkohë që afati për regjistrimin e koalicioneve po përfundon. Me sa duket kanë edhe disa çështje për të mbyllur për koalicionin i cili do të regjistrohet. Ku ka ngjecur deri më tani? Deri më tani jemi në fazën që partitë politike e kanë marrë vendimin, megjithëse nuk e kanë komunikuar zyrtarisht, që do të dalin me dy lista, lista e Partisë Demokratike dhe Alatve dhe lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Lëvizja Socialiste për Integrim i ka mbyllur pak a shumë çështjet e veta, por Partia Demokratike me Alatët, me Fatmir Mediun dhe Shpëtim Idrizin ende janë në diskutime për numrin e mandateve që secili prej të dy alatëve kërkon. Me sa duket gjatë paraditës së sotme Shpëtim Idrizi e ka marrë konfirmimin, ndërsa i vetmi që nuk e ka marrë konfirmimin për numrin e mandateve që do të ketë në listë është Fatmir Mediu dhe takimet do të vijohen edhe gjatë ditës së nesërme në selin e Partisë Demokratike. Dita e nesër, le të themi, është përfundimtare, është finale, pasi nuk ka më kohë. Nuk ka më kohë, deri në mesnat listat duhet të dorëzohen, kështu që nesër duhet të përmbyllet edhe marrëveshja e koalicionit mes Partisë Demokratike dhe Alatëve, ndërkohë që pritet që në datën 1 mars të firmoset edhe një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për Alatëve të tjerë të vegjël që do të bashkëqeverisin. Pas në rast se fitojnë zgjedhjet do të bashkëqeverisin për një marrëveshje për një koalicion pas zgjedhor. Me sa duket do të përdorin këtë marrëveshje për një koalicion pas zgjedhor për t'ju imponuar presidentit të Republikës si koalicion i përbashkët, megjithëse kanë dalë në zgjedhje me dy lista, se edhe në rast se do të kenë një numër më të madh deputetësh se Partia Socialiste, së bashku ti dërgojnë presidentit të Republikës emrin e kryeministrit.